Ishe prori i lartë i ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe ish kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli u paraqet për herë të parë para gjykatës speciale në Hagë. Në fillim të seancës, gjykatësi Nikolas Gujlo e informoi Veselin për procedurat e gjykatës në procesin ndaj tij. Me këtë rast ju lexua akt akuza nga sekretarja e gjykatës. Zoti Veseli, a i kuptuat akuzat që përmbahen në akt akuzën e konfirmuar që i lexoi sekretaria e gjykatës? I nderuar gjykatës, i dëgjova. Më pas nga gjykatës si Gujlo, Kadri Veseli u pyet nëse ndihet fajtor apo jo për pikat që e rëndojnë. Deshat ju pyes, nëse keni pasur mundësim të diskutoni akuzat në akt akuzën e konfirmuar me avokatin tuaj dhe nëse jeni gatshëm të vetë deklarojeni tani. Falënderit, i nderuar gjykatës, i dëgjova dhe i kam lexuar të gjitha pikat e akt akuzës. Në lejoni të deklarohem me bindje të plot, se janë tërsisht i papajshëm me të gjitha pikat e akt akuzës. Më pas avokati mbrojtës i Kadri Veselit Ben Emerson kërkoi nga gjykata që i mbrojturi i tij të lirohet përkohësisht. Kërkesë që zoti Veseli të lirohet deri në pritje të fillimit të gjykimit. Pika e tretë, desha që të shënohet në proces verbal fakti që ndonëse është përmendur fakti që zoti Veseli është e arrestuar, ju si gjykatës dhe publiku duhet të dini që zoti Veseli erdhi këtu në gjykat në bazë të një marrëveshjeje për të ardhur vullnetarisht me që kishte me prokurorin dhe që u bë kjo marrëveshje paraprakisht. Gjykatës si tha se për këtë çështje do të përgjigjet me shkrim ditëve vijuese. Kadri Veseli u arrestua më 5 nëntor dhe të njëjtën ditë u transferua në objektin e paraburgimit të gjykatës speciale në Hagë. Akt akuza ndaj tij, Jakup Krasniqit, Hashim Thaçit dhe Recep Selimit u publikua më 5 nëntor. Në akt akuzën e konfirmuar thuhet se së paku midis marsit 1998 dhe shtatorit 1999 u kryen krimet e luftës të arrestimit dhe ndalimit të paligjshëm ose arbitrar, trajtimit mizor, torturës dhe vrasjes së paligjshme dhe krimet kundër njerëzimit të burgosjes, akteve të tjera të çnjërzore, torturës, vrasjes së paligjshme, zhdukjes me forcë të personave dhe përndjekjes.